Në pjesën e dytë të programit të mëngjesit, do të zhvillojmë një bisedë shumë interesante. Në studio e kemi Remzie Makollin Ahmetin, shkrimtare e disa zhanreve, që do të flasim gjerë gjatë, aqë sa na premton koha për gjitha shkrimet që i ka bërë Rema, por që fokusin e ka tek fëmijët. Rema, mirë se erdhe në programin tonë. Mirë se gjeta, Blerina, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit për kohën që ke ndarë për ne dhe dëgjuesit tanë. Rema shkruan libra për fëmijë, libra të personalizuar për fëmijë, që duhet shkrimi është art në veti, por duhet një farë imagjinate, pak më kreative për t'i tërhequr fëmijët. Si është thjesht një shkrimtare për fëmijë? Blerina, shumë mirë sqegove edhe te, ilustrove sa që edhe ne mënojsha adin sa punë po dashka për më kriju një libri t'ilë. Dhe thëtë e vërtit është duhet shumë art, duhet shumë përkushtim edhe qka duhet është me kuptu botën e fëmijëve. Nështë ta mas mire e përshkruan një libër i tillë kur e merë prindi ose kushdo që e bën kërkesën, e fillon me lexu, e shes që unë përveç shkrimtare jom edhe nanë e ty fëmijëve. Kështu që dhe thëtë këto janë ato krejt emocionet që gërshetohen edhe vinë deri të një libër i personalizuar. Çka është realisht libri i personalizuar? Na shpjego për neve që se dim. Po, libri i personalizuar ka të bëj me gjitha gjërat personale të një fëmiju apo edhe një të rrituri. Ti shumë mirë e ke që unë shkruaj libra edhe për fëmijë edhe për të rritur, por që fokusim kryesisht është tek fëmijët, për shkak se aty më flen shpirti, aty e gjej emocionin edhe aty muj me qenë vetvetja. Do thot njeriu kur është vetvetja edhe kur shkruan atë që e ndjen, ajo është e bukura, aty del pastaj edhe e bukura. Do thot një libër i personalizuar përmban gjitha dhënat personale të një fëmiju. Po flasim prej moshës kur lind deri në momentin që është fëmiju. Për shembull, po e marrim një fëmijë i cili është 14 vjeçar dhe në një libër pasqyrohen gjitha dhënat e tij personale, një biografi e shkurtër e fëmijës, siç është data e lindjes, pesha, gjatësia e lindjes, gjëra që edhe ne ndoshta kishim pas dëshirë me i ditë për veten tonë. Pastaj kush ka qenë me nanën kur ka lind fëmiju, ushqimi i parë, kur ka fillu me ecë, do të thotë parashkollori, shkolla, personajët të caktume që i ka dasht fëmiju, pastaj nëse diçka në karakter gjatë kohës të zhvillimit ka ndryshu dhe nana ka dëshirë që mjalon kujtim fëmiju se si qysh ka qenë për shemë si 4 vjeqar, të gjitha këto gërshëtohen dhe ndërtohet pastaj një tregim i cili ka të bëj me dëshirat, talentet, motivimin për të ardhme, një rrugë se qysh mri e ditë të suksesi, gjithmonë duke i gërshëtu me mbështetjen e familjes, dashurinë, përkrahjen që i dhajmë fëmijëve tanë për memri deri te një punë e caktuar. Dhe thotë gjitha kjo përmbledhet me një libër, duke mos harru që libri ka fotografi dhe ilustrime, mënyrë që fëmiu me pa vetën kur të rritet, qysh ka qenë momentin kur ka lindur, të thotë është fotografia e parë, pastaj fotografitë tjera që përcjellen me aktivitete apo me çka do që fëmiu ka dëshirë. Tepër bukur. Tu e pas parasysh se çfarë jete po e jetojmë, te për dinamike, fotografi po bëjmë, sështë nuk është që nuk po bëjmë, po shpesh po na fshihen, po humbin, po edhe nuk po i ruajmë këto kujtime që janë shumë të rëndësishme. Unë do doja të nisja me librin e parë që e ke Aroni dhe Kafshët, po. Shkruar nga Remzie Makolli. Aroni dhe Kafshët është libri im i parë, kështu edhe nisi, do thot, ideja se qysh me u zhvillu kjo punë, do thot, une nuk jam shkrimtare me profesion, jam master e shkencave ekonomike, menaxhment dhe ndërmarrësi, dhe kam punuar për 11 vite e gjysmë në punë të ndryshme, isha menaxhere llogarive targëtueshme në kujtesa, net, puna e fundit ishte në Ministrinë e Diasporës, isha këshilltare e Ministrit Valon Murati në atë kohë, dhe thot në sektorin bankar, në sektorin privat, kisha 11 vite përvoj pune. Kur u bëra nën, dhe thot gjatë pushimit të Leonis, gjithmonë e mendoja që ka të bëja diçka që e gjeja vetën, ndoshta më mirë, përshkak se
mos them që gjenerata tona detyrimisht kemi marrë profesione që ndoshta nuk na edhe nuk na janë për shtat. Për shembull në kohën kur unë jam regjistruar fakultet, ishim tek gjithë bëshim avokate dhe ekonomist. Mm-hmm. Të thot ishim gjithë në atë profesion për shkak se ndoshta edhe prindrit na shtynin te punë që të vinim më shpejt deri te punësimi, për shkak se ishin punë më të kërkuara. Situata e tillë. Kështu që do thot, jo të gjithë jemi të prirur për profesionet të cilat i bëjmë. Unë isha shumë e sukseshme në profesionet cila e kisha edhe isha shumë e lumtur, mirë po kur njeriu bëhet nën diçka ndryshe. Ndryshon diçka, edhe do thot arsyeja që unë vendosa të merresha me diçka time, ishte pikërisht momentin kur unë u bëra nën me djalin tim të parë Arinin. Do të thotë në bashkë bisedim me burin, unë e pyta që ka të bëj diçka, se po du mos me shku me 7 muaj në punë, sa ishtë gjallim, po du me bo diçka timën. Thash, Aroni, cili është libri, është një pim. Okej, okay, një pim. Atë ko ishte 3 vjeqë gjysëm, po, edhe ka që është mi me imaginatë shumë të zhvilluar, dhe gjithmonë se her kujdeshim ne si familje për të, on apo nëna ime, apo kush do qoftë, dëshira ti më e madhe ishte me i lexu tregime. Dhe thot e këshim mësu si të tilë, qoftë koha e gjumit, qoftë arktimi, kryesori ti ka qenë me i lexu. Edhe unë sëheri i tregoja prala, ja ndroja prala. Tasha i kishë imaginatë e ti edhe memoria e ti i kishë memorizu, kur ja ndroja nuk i pëlqente. Pse ti po ma ndrojnë, herë kësul kuqja kështu, herë u i kështu. Edhe më tha, pse tha ti nuk ma shkrun, tha mun i liber timën. Tha edhe une, pastaj ma lexoni, tha edhe s'keni nevojë, tha ma ndru, tha tregimin. Se është e imja. Është e imja, tha edhe s'ma ndrojnë, tha tregimin, edhe ma lexoni. Edhe do thot kjo ishte një farë sinjali që, okej, do thot unë duke u marrë me punë tjera, harova premtimin, se unë i thash do ta shkruan teta, edhe kime pas të ndër. Edhe duke u marrë me punë tjera, harova, kërë e bisedova me bashkëshortin tim, ai po thot ti ke mundsinë, Aronit ja ke premtu librin, po. Shumë lehtë e ki, me djalin në shtëpi, ende provoje. Edhe unë e mora e shkruajta, është libri i parë, nuk ka vetëm ilustrime edhe nuk ka fotografi, për shkak se fillimisht ideja nuk ka qenë me fotografi. Edhe unë kur e pash Aronin që shreagoj, do të thotë unë nga motra ime i mora edhe disa sekrete që ai kishte me nanën e vet, do të thotë kur i pa gjanat e veta edhe sekretet aty, gjitha dëshirat që i kishte si një 4 vjeçar, do të thotë mënyra që shreagoj, ai u bani me kuptu që është diçka shumë e bukur. Edhe do të thotë nga ai moment unë edhe u ktheva në punë, u ktheva për 4 muaj gjysmë punë. Po mendjen e kisha të kreativitetit të zhvillimit, do thot vazhdoja gjithmonë. Mbështetja më e madhe ka qenë te familjarët, edhe të shoqëria që momentin që un kam hap një faqe në Facebook, për shkak se do thot puna ime ka filluar ashtu. Po duhet ashtu dhe pak. Do thot mbështetja ka qenë që të gjithë kanë pas dëshirë me pas se çysh po zhvillohet edhe me pas se çysh me marr një libër të tillë në dorë. Do thot kështu ka fillu, edhe është bo shumë shpejt, është bo edhe mbështetja mediatike. Do thot që për mua ka qenë shumë e rëndësishme në atë kohë. Edhe do thot kemi mri deri te tash afër 2000 libra janë të shkruar që 5 vite, gati po bëhen 5 vite. Do thot janë libra të gjithë personalizuar. Puna e fotografive se mbetën bërç, do thot ka qenë kërkesë e njerëzve. Do thot më kanë pyet pse nuk po përfshin edhe fotografi. Unë kam pas frikën për shkak se janë dhëna personale, fotografitë janë diçka shumë personale, kam pas frikën që njerëzit kanë më hezitu. Por kur e kam pa që kërkesa është e madhe, atëherë kam fillu vetëm i përfshi fotografi, do thot kam fillu me librat familjarëve të mi. Normal që gjithmonë i pyes a muj me postu librin për shkak se është shumë personal, por që gjithmonë kam pas mirëkuptimin që gjithë kam pranuar dhe janë okay. Aroni meriton shumë falendrime, sepse pas ka qenë shtytja kryesore për të marrë këtë rrugëtim. Aroni në dhe bashkëshortin tim asnjëherë nuk haroj mi përmend, edhe gjithë më thojnë që shka mundësi që ti gjithmonë i përmend, po une... Mas shumë të që shmajt e një njeri është mirë njohja, edhe unë e vazhdoj me i qmu këta dy si mbështetësit e mi kryesor. Që për shembull, libri tjetër është rrugëtimi i Viktorias. Po, dhe thot Viktoria është një vajzë e cila e ka kriju vetë konceptin e librit. Shumë bukur. Dhe thot vajzë 12 vjeçare,
edhe ka dëshiru që pastaj unë me përpunu. Do thot, libri është i përpunuar, mirë po koncepti është komplet një vajzës 12 vjeçare. Do thot, e ka mendu vetë, është që një loj ditari, i ka dhonat e veta personale, pastaj e ka një pjesë ku mund është i me plotësu. Do thot, është komplet koncepti ndërtuar nga një vajzë 12 vjeçare. Shumë e bukur, edhe rrugtimi i Viktorias. Superheroi Dior, kjo qenë ka me fotografi. Po, superheroi Dior, dhe thot është një fëmi, cili ka imaginat shumë zhvillume, dëshiron me qenë një superhero ku tritet, edhe pasaj unë e kom dërthur një situatë ku a i me të vërtet ndihmon dikën nga lëgjeti. Të shqetë dhe Spider-Mani që është një figur që e do në gjithë. E vërtet, dhe thot unë jo mundu që me motivu edhe me inkuraju që gjithmon me qenë vetë vetja edhe me bo punë të mira, pavarësisht se ku gjendim. Dhe të regimi paka shumë është mbi Spider-Man, por që nuk ka të bëj asgjë me filmin e animuar, por që ky i përngjoa në Spider-Manit në realitet. Shumë e bukur. Ide të për të premier. Lumë kampione, rema e ciki në filim që janë 2000... Rëth 2000 libra. Rëth 2000 libra. Tu i kemi disa, janë afërsisht 6, 6 është ose 7, por që do t'i shfletojmë gjitha nga pak. Lumë kampioni është libri i radhës i shkruar nga Remzie Makolli. Këtu qenë ka diçka me matematikë. Po, besoj që ta shkur të tregojnë gjarjen e një lumi. Lumi është një fëmi gjeni, do të thotë është shpallë dhe gjeni. është një fëmi që në aritmetikën mendore është kampioni 6 fesht, do të thotë e përfaqëson Kosovën në gara ndërkombëtare. Edhe do thot gjithmonë e merë vendin e parë kupën e artë. Nana e ti ka pas dëshirë që unë me i bu një libër lumit, mënyrë që a i me kujtu kur të rritet edhe me i pas gjithat shënu me gjitha arritit e ti. Do thot komplet libri është me arritit e lumit që është 4 vjeqar ka fillu të merët me matematikë dhe në moshën 5 vjeqare lumi veç ka ditë me i bat gjitha për logaritjet matematikore dhe thot në moshë 3. Libri për shembull kjo 5 vitet e verës. Vera është 5 vjeçare kur është ka qenë 5 vjeçare kur është shkruar ky libër. Po përfundimi si është? Po, do thotë nana e verës ka qenë është një ndër klientët e nanës. Është një ndër klientët e mia më të mira dhe më të mëdha. Do thotë ajo sa herë që ka ditë lindjet mesave, do të thotë fëmijët shoqeve, kujdo ajo librin e ka dhuratën më të veçantë, edhe do të thotë kur e ka pa për herë të parë, ka dashur me ia bën një libër personal, për më motivu Verën për shkak se Vera ka pas dëshirë me qenë gjithmonë modele, qysh e vogël. Edhe atëherë ishte në moshën 4 vjeçare dhe më tha Remzie ma shkruaj një libër ta motivoj Verën që të filloj të merret qysh e vogël me modelim. Edhe unë e bona një tregim në atë formë që me të vërtet edhe dyqysh kur bisedojmë shpesh të ti ja ke parapri Verës ato që donë me u bo Vera. Edhe tash Vera është një modele e vogël që shumë mund është me i po akrit fotografit jëmë profesionale, modelon për disa kompani që kanë veshje për fëmi. Edhe do të thëtë, kur e pa aja që farë libri është, atëherë e pati kërkesin e dytë me njëherë për ditë lindje të Verës, që ishte mas 4-5 mujve, edhe më tha, du me e bu një përmledhje, kom një ditar të vogël, që i kom shkru gjitha dhanat prej momentit kur ka lindë Vera, edhe du me e bu një përmledhje të librit komplet 5 vitet. Do të thëtë, janë gjitha përjetimet që nana i ka pasë. Dhe thënë momentin kër e ka marë Verën për herë të parë ndorë, kër e ka ushqy, kër e ka lja, dhe thëtë kër e ka dërgu në kapsht, momentet që i ka pas, kër është nda prej saj, pas taj qysh nana ka sakrifiku e kalon punën, përshka këse Vera nuk është adaptu në kapsht, ka sakrifiku e kalon punën mënejt me Verën, dhe sa është bo 2 vite, për me mujtë Vera me o adaptu me vazhdu me jetën e saj. Rema, sa duhet ty, sa kohë duhet për të shkruar një libër të personalizuar? Zakonisht kërkoj për klientit koshta deri në 10 ditë. Për shkak se nuk është qaq e thjeshtë, për shkak se ti duhesh me bë përmbledhje të dhënave. Shpesh deri në momentin sa të më dërgojnë dhënat është një kohë tonë. Për shkak se print nuk i gjen fotografitë, duhet me book, nuk i kanë fotografitë e para shumë i repermendit. Ne mendojmë që pirujmë fotografinë teknologji, por nuk është e vërtetë.
dhe thëtë, desa të bëhet qaj e përmledhje kërkot 7 deri në 10 ditë. Po ka, për shembull, libër që e bojmë në proces pak më të shpejt, për shkak se kushdo që se ka pa ma herët që unë shkruj libra tjilë, di lindja mundet me qenë mas 3-4 ditëve, kështë që unë dhe thëtë e menagjoj që atë kohën, dikuj tjetër është i ashty që se ka për ngute dhe vazhdojmë e kryojmë një libër ma të shpejt. Kjo është shumë ide e mirë, se përveç që mbesin kujtimet dhe i nxitë dhe fëmijët që t'i lexojnë të regimet e tyre, se jo t'a lexojnë edhe të regimin e shoqës, të shokut, një histori që mbetet. Por a ka pas raste ndonjëherë që të shkruani ngjarje të trishta? Po, ka pas raste. Do të thotë, shpesh kur vjen kërkesa, unë në veten time lutna inshallah s'është kërkesë për një libër. E vështirë është ajo? E vështirë është, për shkak se sidomos kur je person i ndihshëm, e njerëzit që shkruajnë zakonisht janë më të ndihshëm se sa njerëzit e tjerë, sidomos kur je nën e bën edhe më të vështirë këto, për shkak se ka pas raste shumë që unë kam shkruar për libra edhe për fëmijë që kanë ndruar jetë, që s'kan qenë në mesin tonë. Kështu që prindët kanë pas dëshirë me bu libër kujtim. Kështu që tash imagjinoje ti je nani, shef fëmijët e tu duke flejt ose duke lujt, e ti shkruan për një historie që fëmijë kanë ndruar jetë. Pikrisht për atë, unë e bëra një pyetje pak më herët, ndoshta patë mundësi që ta kapësh në vjet trasha. Si është përfundimi i librit, sepse kur e shkruajnë një histori të rritës së fëmijut në një farë forme, duhet të i shkruajnë planet e gjitha këto, po e kemi ne atë drojen se mos po përfundon aty diçka. E vërtet, do të thotë secili kemi fatin tonë këtë jetë, edhe askush nuk mundet me ditë për dikën tjetër se qysh ka me përfundu. Mirë po të fëmijë që janë zhvillim e si për shkakun 12, 13 vjeçar, 10 vjeçar, ata vetëm për shkakun janë të angazhuar në një sport caktuar. Pa. Për shkakun janë duke zhvilluar prindrit aftësinë për të bërë futboller ose notar. Ata pa tjetër se dëshirojnë me motivu fëmine vetë me mëri në qatë rukë, përshkak se ti ke bo një investim të kohës, ke bo një investim financiar, dhe thot ti dëshiron, përshkak se ke pa një talent të fëmine vetë, edhe ti mendon me trasu qatë rukë. Jo gjithmonë ti mundesh me mendu që fëmiju ka me ndje qatë rukë, përshkak se prindë të mi ndoshta kanë mendu që unë kam marrë me diçka tjetër krejt, edhe unë e kom përfundu duke shkru. Jo, s'ke përfundu, je shumë në rrugë të mirë. Po, kom përfundu duke shkru, ajo nuk dhe që është keq. Shumë mirë, këtu e kam për para vetës edhe një libër, një jetë kushtuar familjes, që fletë për një historik të një familje. Unë s'ka nevoj me përmend familjen, por që qenë ka shumë libër i bukur, i përmbledhur me shumë fotografi të familjes. Po, është një libër për përjetore me 70 vjeçarin e zonjës Kumlie, edhe thot vajza e saj ka rënë kontakt me mu, edhe ka pas dëshirë që e gjithë familja, nipat, mbesat, zoja në fjalë ishte nën e vetme, do thot i ka rritë 7 fëmijë, pa bashkëshortin, për shkak se bashkëshorti ka vdekë në moshën e hershme, dhe fëmijët, mbesat, nipat kanë dashur përmes kësaj librës me falëndëru, edhe me i pas zoja Kumrie, me i pas disa kujtime nga fëmiria e tyre dhe gjërat që i kanë bërë së bashku. Dhe thëtë ishte shumë interesant, për shkak se më ka marrë shumë kohë me shkru, më vështirë është me shkru me fjalë dikujt, sësa ti nëse e krijon prej fillimit, ndërsa kjo është komplet kujtime. Por që ishte shumë interesant, për shkak se zoja dinte me lexu vetë, edhe kur më ka thirë, dhe thëtë për në atë ko është pak, nuk është e zakonshme, për shkak se kemi të bëjmë me një zonjë në mosh, po gjenerat me vjetër, edhe ishte shumë interesant se vajza saj ma tërgoj një vidje dhe më tha, Rimzie, kemi pas shumë frikë që nana ishte me tension të lartë, kemi pas shumë frikë që për e gjenë diçka nga emocionet që kanë ka plu, kër i ka pa gjanat, që edhe aja vetë i kishë haru që ne e kemi përmend që i ka bo. Dhe thëtë, këto jënë ato emocionit që mrihen për mes një librit. Asë njëherë nuk mundet me qene njëjt diçka që lexojmë ose shohim në televizion, me qene njëjt me diçka që prekët edhe përjetohet atje. Edhe kjo historia e familjes shumë e bukur, por që përsëri librat për fëmijë me këto tregime të fëmijëve, unë pajtohem me ty që i ke më për zemër, sepse me të vërtet duhet imaginohat dhe
shumë e kanëshme edhe me i shkrujt edhe me i lezu. Jemi rritje, po shkojmë të u plak, po prap kemi dëshirë me dëgju, qoftë kësu kuqen, qoftë ndo një tregim që e kemi dëgjuar si fëmijë. Po shkak se si cilin nga ne e kemi fëmijën tonë brenda. Brenda, ashtu është. Edhe një libër që është botuar e, i fundit, është Jeta dhe vepra Fadil Gashi Makolli. Është familjar juaj? Po, është djali i Haxhës babait tim. Edhe është është ish i burgosur politik. Ka pas ëndër gjithmonë mja shkruaj dikush historinë. Edhe ka pas vite që e kemi bashkë bisedu si kërkesë, por që unë te biografia dhe te zhanri tjetër i librit do thotë nuk kisha përvojë edhe s'kisha provuar asnjëherë. Po që une e quaj gjithmon aqë, se aqë nuk kam, edhe kjo më ka njoft mu që nga femiria dhe ma besoj tërsisht. Tha nuk du me një që të së mundesh me bo, po du ti me provu, del që është del, du me provu, edhe dhe thot është botu, është libri imi par biografi, edhe është libri imi par që është shtyp me një shtyp shkroj, një nga onë, përshka këse gjitha tjera ti punoj vetë. Kë është me dizajn me gjitha jënë punu nga ne, por që është i shtypër me një shtypë shkronjë. Dhe thëtë tu është komplet biografia e një ishtë të burgosëri politik për jetimet e ti, për ndjekjet, dhe thëtë në burgun, në burgjet e sërbis, gjitha dhe thëtë janë të përfshira në histori. Sa e bukur. Ishte shumë knaqësi Rema të bisedoja me ty. Shumë shpejt në kanë ikur këta minuta. Më trego planet që i ke për të ardhmen, kemë mbetë në këtë profesion dhe një mesazh për prindrit, sidomos, sepse na duhen këto kujtime. E vërtet është. Po, për të ardhmen mendoj që dhe thot me u zgjeru prap në diçka për fëmi, dhe thot unë kam hapë edhe një kanal në YouTube, në Gjuhën Shqipe, në emrin e Arinit Reja dhe Rema, dhe thot janë dy fëmijët e mi. Për shkak se në kanalet YouTube-s kemi shumë video që janë edukuese në një formë, por mirë, por në formën tjetër, po janë edhe dëmtuese, për shkak se sidomos në Kosovë nuk kemi në gjuhën shqipe. Do thotë nuk ka asgjë në gjuhën shqipe kualitative. Kështu që po mendojmë që të përfshijemi edhe në kanalet YouTube-s, mënyrë që gjërat që i bëj unë me fëmijët e mi me u pa në YouTube, është jetë reale, do të thotë nuk ka asgjë, si jemi duke imaginu asgjë, por që do të thotë me i marë gjanat që i duhen shoqërisë dhe zhvillimit fëmijëve. Po pa tjetër, po shkrimin mos e le. Shkrimin absolut jo. Sepse ishin libra shumë të bukur. Absolut jo, nuk mundem edhe me lanë, për shkak se kërkesat janë shumë të mdhaja, çdo ditë marë mesaje, ajo ma e mirë është që kom arrit ata që kom dasht sensibilizimin e shoqërisë për lexim. Dhe thot për shkak se një tru i fëmijës zhvillohet kur lexon. Dhe pikërisht kjo ka qenë ideja se un kam pas dëshirë që të kem në studio, ta realizojmë një bisedë bashkë për këta libra që besoj se që janë një pasuri për një familje. Ju mbeta bësh mesazhin për prindër. Dhe thot një fëmijë i cili lexon nga shkenca është vërtetuar që edhe nga momenti kur e kemi fetus fëmijën në bark, nëse i lexojmë, zhvillimi i tij mendor është 5 fish më i madh se sa një fëmijë që nuk i lexohet asnjëherë. Kështu që mos hezitoni me lexu fëmijëve tuaj edhe kur janë të vegjël. S'do thot patjetër me lexu librat e mi, s'do thot patjetër me pas librin tim, por lexoni çka do që gjeni përpara, për shkak se e zhvilloni veten edhe fëmijët tuaj. Kemi na model për fëmijët e tanë, njërë që edhe fëmijët me ditë se qysh me reagu. Për gjitha ta që dëshirojnë me gjetë librat e mi, është faqja ime Facebookut Libra nga Rema, e njëjta është edhe në Instagram, aty mundemi me diskutu mënyrat se qysh me arritë e rritë e një librit. Rema, Remzi Makolli Ahmeti, kështu zyrtaresht, po ta them emrin mbiemrat, faleminderit shumë për kohën, për vullnetin e mirë që ke për të prodhuar librat mirë për fëmijë, e pa që shëndetin e të mbarën. Qofshë uruar gjithmonë, faleminderit edhe ti për kohën, edhe gjithë dëgjuesve ju uroj shëndet dhe mbarësi.